Shtëpia ju doq e ju bësh krump. Ka më tepër se një vit që e Kerem Dobrati që jeton në një dhomë të vetme që i mbijetoj flakve. 21 vjeçari nga Lebana e Prishtines që është invalid lufte ka edhe një mori probleme shëndetësore që ja pamundësojnë të punoj. Sa për punë, unë e zdo njënë, përthëm nuk mojë se jem, së mojë se më konë, dhe të më konë jaftë, është njështë mire më konë. Dobrati që thotë se i vinë dihma sa për mbjetisë, por mure të cilat nuk e ndalin asujin, po shkatrohen për herë. Për ma mire, e që dhe ma kjesë dhe sa ma të pushtë. Në ndihmë këti më së shumë t'i del dhëndri që të regon se miku i ti është në gjendje të rënd shëndetësore. Shka probleme me unaza, me tromboz, me gjitha. Ndë nuk ka kumë pasat e të miku para 2 dita, 3, i ka kontrolu e këna analizat, është të më thonë shumë ismur, shëndetës, edhe mentalisht pak. Haxha thotë se është munduar t'i siguroj një vend për jetes, apo një renovim të shtëpisë së shkatruar. Shtëpia o djekë pra një vitit gjysh. Jo mundu vetë edhe me investuar që shtot mundu, jo mundu me kontakte, po deri sa të s'ka ndodhë kurgjë, asgjo, s'ka mujtë kërkush diçka. Dobratiqi që predikot i dalë në ndim, të vetë më të ardhura i ka ato nga pensioni i invalidit.